Përmbytje nga rreshjet ekstreme në këtë vend, lumi del nga shtrati, një 50 vjeçar humb jetën. Qendra e Bardonecias në Torino është përmbytur për shkak të motit të keq. Përmbytjet shkaktuan një tragjedi pasi një 50 vjeçar humbi jetën. Qarkullimi në qytet u bë i pamundur ndërsa policia gjeti trupin e 50 vjeçarit në projnë Merdovine, rreth 400 metra larg furgonit të tij. Bashkia e këtij qyteti ka nisur një alarm maksimal dhe ka vendosur një zonë të kuqe pothuajse 2 vjet pas përmbytjes së madhe në gusht 2023. Mos ju afroni urave dhe shmangni udhëtimet, paralajmëroi kryebashkiakja Chiara Rossetti, duke i ftuar qytetarët të ndjekin udhëzimet e autoriteteve lokale dhe të mos dalin nga shtëpia dhe të mos përdorin makinën.